Këtë të diel besimtarët ortodoks kujtojnë ditën e gjykimit që Perëndia do të bëjë të gjithë njerëzve të të gjithë brezave. Sot gjithashtu është edhe dita kur besimtarët ndërpresin konsumin e mishit me rastin e fillimit të kreshmës. Për këtë arsye quhet e diela e të lidhurit të mishit. Gjykimi i gjinisë njerëzore është një akt dashurie dhe drejtësie i Perëndisë. Të gjithë besimtarët ftohen të fillojnë periudhën e kreshmës së madhe duke u drejtësuar dhe duke përgatitur shpirtërisht për kremtimin e Pashkës së madhe. Besimtarët mbështesin këtë përpjekje shpirtërore në drejtësinë, dashurinë dhe hirin e Perëndisë. Ungjilli që lexohet sot në kishë tregon se kur bëhet gjyqi i fundit i njerëzimit, Zoti do t'i vendosë të drejtën në të djathën e tij në parajsë, ndërsa mëkatarët në të majtë të tij, në dënim të përjetshëm. Kjo ndarje do të kryhet duke pasur si kriter ndërgjegjen e njerëzve. Gjithashtu, Ungjilli i sotëm thekson rëndësinë unikale që ka qenia njerëzore duke hequr çdo barrierë, race, gjuhë, kombi, besimi fetar apo statusi social. Të gjithë njerëzit e të gjithë epokave do të paraqiten si të barabartë përpara gjyqit të Perëndisë. Mesazhi kryesor që transmeton kjo ditë shenjtë është dashuria reale, praktike dhe pa interes për të gjithë njerëzit pa dallim. Çdo të mirë që u bëni njerëzve, ma keni bërë edhe mua, thot Zoti. Kështu, kjo diel tregon se drejtësia nuk është kryerja disa veprimeve të quajtura të drejta, duke zbatuar disa ligje, por duke dëgjuar dhe zbatuar porositë e Perëndisë, duke besuar në dashurinë e tij dhe mbi të gjitha, duke jetuar me shembullin dhe shenjtërinë e tij. Pra, duke jetuar në marrëdhënie me njerëzit dhe Perëndin.